главно парк, комуна е каменицас на башпуним организуатен Свицрана Хелветас, ка инагуруар инвестим на реновимин дhe инсталимин e ngrujët shëndrore të shkollës filore Aslan Thaqe në Karaqev të Poshtme. Me përfundimin e këtyre punimeve, drejtues të kësaj shkolle kanë organizuar një ceremoni solemne. Hapjen e ceremonisë festive e bëri një nxënëse nga kjo shkollë, e cila uroi përmirësardhje të pranishmit. Zonja e Zotrim, mirë se keni ardhur në përurimin e renovimit dhe instalimit të ngrojës qëndrore në shkollën fillore Aslan Thaqe Karaqev. Më pastaj, Ramadan Guta, drejtori i shkollës fillore Aslan Thaqe, falënderoi kryetarin e komunës dhe përfaqësuesit të organizatës ficrane të cilët bashkarisht kanë financuar në realizimin e këtij projekti për arsimin komunal. Ndryshimet në arsim po ndodhin, sfidat po kalohen. Një ndër sfidat e cila është në arsim ka qenë edhe krijimi i ambientit dhe kushteve sa më të mira. Kjo sfid është u realizuar. Fal ndihmës dhe përkrajes nga përfaqësuesit e llogosit dhe komuna Kamenicës. Prandaj, në emër të kolektivit edhe njëherë, urime dhe gëzofshi renovimin e shkollës dhe instalimin e ngrojës qendrore. Faleminderit. Me pas fjallën e mori edhe kryetari komunës e Kamenicës, Shaip Surdulli, i cili para të pranishmëve tha se projektet që po i inaugurojmë sot janë realizuar si pas kërkesës së drejtorisë arsimit, udhëheqjes komunale dhe falë vullnetit të mirë të organizatës Helvetas, ku përfaqësues i të cilës është Norbert Prelc. Ne sot të gjithë së bashku bëndojmë një gëzim të madhë që është bërë renovimi edhe është bërë rregullimi nxënjes qendrore të kësaj shkolle, ku pa dyshim që nxënësit, por edhe arsimtarët, do të kenë shumë më lehtë dhe do të kenë kushtet shumë të mira me mbajtur mësimin, me punuar, se sa që këto kushte kanë qenë më përpara. Kështu që edhe njerë i falenderojmë Zotin Norbert, drejtor i organizatës për Kosovë dhe bashkëpunëtorët e tij, të cilët e përkrahën atëherë këtë projekt edhe të cilët e financuan këtë projekt me bashkëfinancim nga komuna Kamenicës. Me fjalë përshëndetse uroi edhe Norbert Pelc, koordinatori i projektit Logos, ku tha se është nderi imi personal që gjendëm në mesin tuaj në inaugurimin e këtyre dy projekteve në shkollën tuaj. Organizata Helvetas në kuadër të projektit Logos në komunën e Kamenicës po financon tash 6 vite, ndërsa në 2 vitet e fundit ka investuar edhe në përmirësimin e infrastrukturës komunale. Më pas, Ramadan Guta, drejtori shkollës fillore Aslan Thaqe, nda u mirënjohje kryetarit të komunës e Kamenicës, Shaip Surdullit, dhe koordinatorit të projektit Logos, Norbert Pelc, për kontributin edhe në renovimin dhe instalimin e ngrojës qendrore. Pas fjalimeve të rastit u bë dhe ceremonia e prerjes së shiritit. Të shkollës fillore. Krejt në fund, për të pranishmit u shtrua dhe një koktej me pije dhe ushqim tradicional. Të martën e kaluar, kryetari komunës e Kamenicës, Shaip Surdulli, ka pritur në vizitë zyrtare komandantin e batalionit shumëkombësh të lindjes, kolonelin Storej, me bashkëpunëtor nga kampi Bonstil. Koloneli Waymon B. Storej tha se për mua gjatë këtij misioni është shumë e rëndësi të di apo të kem një uri se çka po ndodh nëpër komuna dhe për komunën tuaj, dua të marr informata drejt për së drejti nga ju. Koloneli Storej u shpreh i kënaqur me takimin dhe theksoi se do të kemi dialog të hapur dhe siguroi kryetarin e komunës se do ta vizitoj shpesh komunën e Kamenicës për të takuar edhe me qytetar nga Kamenica. Kryetari i komunës e Kamenicës, Shaip Surdulli, u shprej kënaqur me bashkëpunimin me ushtarët amerikan të KFOR-it dhe vlerësoi kontributin e tyre. Kryetari Surdulli tha se në një takim që kishin me kryetarët e komunave ku prezent ishte edhe kryeministri i Republikës së Kosovës, ministra e zëvendës ministra, si temë diskutimi ishte edhe çështja e sigurisë nëpër komuna. Në këtë takim kam thënë se sa i përket çështjes së sigurisë së qytetarëve në komunën
e kamenicës është e mirë, por kjo gjendje nuk vlen edhe për zonën kufitare në Karaçep. Atje është një pjesë e territorit të Kosovës ku Kfori dhe policia jon nuk ka qasje. Kfori ka 2 vite që është duke mbajtur nën kontroll atë pjesë të fshatit Karaçep dhe për momentin nuk ka shqetësime të banorëve, siç kishte edhe më herët. Dhe ka kohë që gjandarmeria serbe nuk është parë nga banorët në rrugën e asfaltuar, ka thënë Surdulli. Kryetari Surdulli njoftoi komandantin edhe për kërkesën që i ka bërë Ministrisë së Punëve të Brendshme për hapjen e pikës kufitare të Kapis, si dhe informoi kolonelin mbi funksionimin e mirë të administratës për projektet që janë në realizim e sipër, siç është rregullimi i Projt Ruboci, renovimi i shkollës fillore në Karaçep të Poshtme dhe në Kopërnicë, mandej fasadimi i objekteve banësore, ndërtimi i objektit të ri të komunës, palestra sportive, renovime të ambulancave, si dhe projektet të tjera me rëndësi për qytetarët. Në fund të takimit, komandanti batalionit të shumëkombësh të lindjes, koloneli Storej, ftoi kryetarin e komunës për një vizitë në kampin ushtarak Bonstil, ftesë të cilën kryetari i komunës e pranoi me kënaqësi. Gjatë seancës së fundit të kuvendit komunal u aprovuan të gjitha pikat e rendit të ditës, si dhe u shqyrtua kërkesa drejtorisë së arsimit për mjete shtesë për lëndjekse për shkolla. Kryesuesi i kuvendit komunal Enver Mavriqi njoftoi kuvendarët mbi vendimin për shfuqizimin e kushtimeve të qytetarëve në pagesën e faturave të ujit e mbeturinave. Ai theksoi se ka pasur vërejtje të vazhdueshme si nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, ashtu edhe nga organizmat ndërkombëtar për shfuqizimin e këtij vendimi, duke e vlerësuar si të kundërleshëm dhe ngadalësues të procesit të integrimit. Diskutime nga ana delegatëve pati edhe në pikën e dytë ku u bë shqyrtimi i raportit 9 mujor i buxhetit komunal. Zyrtari kryesor financiar Naser Hashani bëri një sqarje për të hyrat vetanake në këtë vit, duke thënë se në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar ka një rënje. Megjithatë, ai është i bindur se deri në fund të vitit do të realizohet plani i paraparë nga të hyrat vetanake. Përpjekjet po bëhen nga mobilizimi strukturave komunale dhe ndihmesës që po i ofrohet nga USAID-i. Ne i presim që deri në fund të vitit do të realizohet plani i paraparë. Sipas Hashanit, tatimi në pronë përfshin 34% e shumës së përgjithshme të hyrave vetanake për periudhën 9 mujore. Ndërkaq, gjatë kësaj periudhe kemi rënje prej 7.54%, por kemi të kalim në krahasim me planifikimin për 0.92% nga shuma planifikuar prej 180.000 deri në këtë periudhë 9 mujore. Është realizuar shuma prej 181.628.52 euro. Me diskutime në këtë pikë u paraqetën edhe këshilltarët Enver Morina, Jeton Biçkaj dhe Rexhop Morina. Gjatë seancës të rregulloreve komunale i ushtua edhe një rregullore e cila mungonte deri më tani, rregulloria për subvencione. Sipas Surdullit, mungesa e kësaj kishte krijuar vështirësi për ndarjen e ndihmave të ndryshme, po ashtu u aprovuan propozim vendimet edhe për disa ndryshime dhe plotësime në këtë rregullore, si në rregulloren komunale për ngarkesa, tarifa, taksa dhe gjoba komunale, pastaj rregulloria për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatrat, vendbanimet dhe lagjet urbane, pati edhe kundërshtime dhe kritika për rregulloren e parë ku në disa tarifa pjesërisht do të ketë ndryshime, më konkretisht në nenin 34. Dy pika kishin të bënen me drejtorinë e shërbimeve publike, njëra kishte të bënte me emrimin e dy antarëve të Komisionit Komunal të Aksionarëve për NPL ambientit të Kamenicës, u caktua inxhinier Rushdi Morina dhe magjistër Raif Ramabaja. Delegatët kërkuan që nga drejtoritë përkatëse të fillohet me projektin e emërtimit e të gjitha rrugëve në fshatrat të komunës. Ekipi futbolistik nga Kamenica është protagonist i reportajit ton që ka zgjuar kurreshtjen e sportashtëve. Ne vizituan këtë ekip pak para fillimit të ndeshjes ndërmjet tyre dhe ekipit të rilindjes nga Prishtina. Në vazhdim njoftojmë të ndishni intervistat. Zë të reagim, ku synon ekipi juaj? Ekipi jem për kampionatin e si vjetëm synon ligën e parë. Pasuj është që jena të organizum shumë mirë se vjetë edhe kemi ekipe me potencial. Pasuj është e vetë me kjo punë edhe mos punës në rezultat. Na të go pak për organizimin e sotëm, gjithashtu kush e sponsorizon ekipin e juaj?
ekipin e sponsorën komuna, dhe më thonë, edhe kemi disa donatorë që nam dimojnë në bazë monetare, aty një ju jemi shumë mirë njëjës, dhe më thonë, mirë për e kemi ekipin tash edhe më herët që synojnë ligën e parë. Arsuj është që kemi bërë organizim shumë mirë brenda klubit si vjetë. Aspirata është liga e parë, definitivit. Ata ju falemderit për këtë intervjist shkurt dhe sukses e për lojnë e sotme. Falemderit e juve. Zotë Fatan, ju kemi pa gjithmonë si lejtarë, sot për ju shofmi si lejtarë, a mund nga të regoni pak pashqyëm pëse e njësat? Unë jam lejtarë i KF Kamenicës që nga vitin 1999, do më thamë lejtarë a këtë për plët 13 vite. Arsyëa sot janë për të ndimu ekipën, për qenë pjesë e ekipës, edhe t'jemi sa më afër ekipës, me të vetëmin qëllim që të futemi në ligën e parë të Kosovës, për arsyëa se Kamenica dhe komuna jonë, e meritani e kërë që t'jetë kra për kra ekipëve të qyteteve në të mëlla kosovare. Sa jemi afër të arriturit në ligën e parë, duke marrë parasysh që jemi shumë afër këtij qëllimi? Unë si njëri në përditshmëri, në jetë përditshme jam shumë optimist. Unë besoj 100% që Kamenica ka me qenë pjesë e ligës parë të Kosovës. Edhe do të vazhdojmë hapat sigurt, do të jemi kampion i kësaj lige, edhe do të jemi pjesë e ligës parë të Kosovës. Deri këtu kemi ardhur në mjaft vështirësi, kemi pas mjaft probleme, do pas parasysh se garonin në ligë ku kryesisht ekipet tjera janë problematike. Ne jemi ekipi me fort play në Kosovë, pa marrë për 7 ndeshje me rast një karton të verdh kuq, duke shënuar më shumë di gola dhe duke pranuar më pak gola. Përgëzime, sot me kënd do të luani. Sot jemi me kundërshtarin tonë drejt për drejt me rilindjen e Prishtinës dhe unë besoj që do të fitojnë. Pas fitores do të festojnë së bashku me qytetarët dhe një nga restorantët e qytetit Kamenicës. Ju faleminderit për intervistën, për krahin e nderuar Lavdin Flaiçi që na kene përkrah gjithëherë dhe sot jeni pranësh. Ju faleminderit. Faleminderit juve. Asesionit të trajnimit filloi edhe ndeshja e vlefshme në kuadër të ligës së dytë grupi B ndërmjet Kamenicës dhe Rilindjes së Prishtinës. Ekipi Kamenicas qysh në fillim të pjesës së parë ishte mjaft aktiv dhe i furishëm në aksionet e sulmit ku vërejt një mbizotrim i lartë i topit në fush. Me një bashkëpunim të mirë ndërmjet lojtarve, disa herë pati përpjekje serioze për të rrezikuar portën kundërshtare. Disa aksione edhe pse nuk prekën rrjetën krijuan një atmosferë elektrizuese tek publiku i cili ishte prezent në stadiumin e qytetit Agush Jusufi. Në vazhdim njoftojmë të rritshmi disa aksion të sukseshme të Kamenicës drejt portës kundërshtare. Ishin disa nga përpjekjet, ndërsa ai që arritit që ta çojë deri në fund topin drejt rrjetës kundërshtare ishte lojtari Petrit Jusufi, i cili në minutën e 35 shënoi golin e shumëtitur për Kamenicën. Ndërsa në pjesën e dytë të takimit, Kamenica u ndërshkua me autogolin e Arjanit Ahmetajt. Edhe përkundër presionit të vazhdueshëm, Kamenica nuk e gjeti golin e fitores. 5 lojtarë të dyja ekipeve janë ndërshkuar me karton të verdh për shkak të lojës së ashpër. Në tabelën e tanishme, Kamenica ka 22 pikë.
barazimi me rilindje nuk i zbi as pak gjasat KF Kamenicës, për të qenë kandidat serios për kalim në ligën e partë të Kosovës. Këtë javë KF Kamenica do të ndeshet me një ekip tjetër nga komuna dhe është fjala për kaolinin me të cilin ndajnë pikët e barabarta. Do të jetë ky një derbi lokal në stadiumin e qytetit të Kamenicës këtë të shtunë ku urojmë që të fitoj më i mire. Shikues të nderuar, në emisionin e kaluar vizituam fshatin Petret, kësaj here vizituam bashkësit lokale të Karaqeves, ku zhvilluam një intervist me kryetarin e bashkësis lokale. Në vazhdim dishni intervistën. Jutra kini mundësi të prezentoni. Selver Lenjoni, kryetari bashkësis lokale e fshatit Karaqeve. Për momentin kjo intervist, gjindemi në brezin kubitar fshatin Karaqeve. Zotri Lenjoni, a mund të na tregoni me problemet, me çështjet që prekupojnë banorët e bashkisë juaj lokale? Banorët e kësaj bashkisë lokale të brezit kufitar janë me shumë halle, shumë brenga, të cilat ballafaqohemi shumë. Për të marrë infrastruktura, është bërë, por jo sa duhet, mungon ujësielësi, një kanalizim jo në mënyrë kualitative, shka që i mungon, është për fjala për Karaqev të poshme, kurse në fshatin Karaqeve e përme, as ka kanalizim, as ka ujësielës, infrastruktura është pothuaj se në nivel. Probleme tjetër për apunësin, apo si e kalojnë të rinë këtu kohën e lira, mund të nga tregoni pak nga përvoja juaj që keni këtu? Gjeneratën të cilën e kemi bashkësia lokale, fshatit Karaqev, e kalon me shumë vështërsi, kemi një papunësi të madhe, se në komplet në teritorin e Republikës Kosovës, po edhe këtu e njëta situatë. E kemi një varfritë skajshme, e kemi një gjenerat shumë të re, po me mujtë të arruim, sepse është një gjenerat ka ambicje vullnet dëshirë për punë dhe për jetë, mirë po me gjitha te papunësia për bëndë vetëm. Zotin Lenjani, jeni aktivist i daluar i brezit kufitar dhe në përgjithësi i fshatit që përfaqësoni. Keni qenë nismetar i disa projekteve, së bashku me bashkëdhëtarët që ju ndihmojnë nga bota jashtme. Sa keni bashkëpunim me ta dhe me qeverinë komunale, si dhe me atë qendrore? Bashkëpunimi në mes të bashkisë lokale dhe banorëve të këtij brezi kufitar janë shkëlqyeshme, si ato në nivel komunal, si ato në nivel regional, si në nivel qendror. Por dëshira është shumë e madhe, po mundësit janë të vogla. Për shkak se buxhetin e komuna që posedon është e pakapshme për t'i kënaqë krejt banorët e komunës Dardanës Ish Kamenica. Prandaj, ne kërkojmë nga buxheti i konsoliduar i Republikës Kosovës edhe komunën e Dardanës, edhe kjo është pjesë e teritorit, edhe këto janë banorë, edhe këto kanë dhonë një mundin edhe djersën edhe sakrificën edhe gjakun, ja kanë dhonë kësaj pjesë të Kosovës. Prandaj, nga buxheti konsoliduar kërkojmë që edhe komunën e Dardanës ndimur. Pa hezitu, sepse edhe kjo ka prezident, edhe kjo ka kryeministër, edhe kjo ka parlament, edhe truan në tërsi. Kur këto e flasën, brezin kufitar për të rujt sovraniteti dhe integriteti teritorial i Republikës Kosovës, duhet shumë ndimohet për të sanu gjendja, për të mos shpërngulën banorët e brezit kufitar, sepse më të marrin rrugën dhe tim Kamenicës, Gjilanit, Prishtinës. Do të bëhë dikur ma vonë investime, por zotë takoni asë një njeri, asë shpes të mali zotë i takoni, se s'keni më kujtin të mali. Do të t'ju i bëni apel qeverisë? Qeverisë Kosovës, apel institucioneve më të larta të Republikës, nga prezidentja Tunis, kreu numër një i shtetit, kryeministit, krye parlamentit, dhe delegatëve të kuvendit që të kthehen të orientohen nga kjo pjesë e Anamoravës, sepse kur ju duan këto banorë, ja ku i keni, tash po kërkon banorët një ndim, një egzistencë
spaku minimale, nuk do të kërkojnë komedi sa, po spaku minimale ndërruar. Zotri Lenjani, a keni ndonjë plan apo projekte caktuar ku qeveria qendrore apo lokale do të kishte mund të investonte në këtë fshat, në këtë lokalitet? Një plan i juaj apo disa ide? Edhe planet janë, edhe idet janë për 3200 banor janë të dërzuara në komun, ujësielësi, kanalizim, infrastruktura, gjëra elementare që i duhen këtyre banorve, janë të dërzuara ta shpresin nga komuna. Por nuk presim shumë nga komuna, sepse nga buxheti i konsoliduar i Kosovës ka më shumë buxhet. Ka më shumë buxhet, edhe ky buxhet që posedon komuna është e pamundur të kënaqë banorët. Si paraqitet gjendja me fushën sportive? Dim që ekziston një fushë sportive në Kraçevën e Ardhmë, sepse sporti është shumë rëndësi për banorët e fshatit, edhe për arsye që kalon kohën, edhe kur e dim se papunësia është e madhe. E kemi një klub futbolistik, i kemi gaçunat të mirë, kanë ambicie për ta zhvillu dhe për të hesë për para klubi, po me gjithë atë në mungesën e mjeteve financiare, menzia dalin për ta rëmbullaksu vitin apo sezonën vjeçore apo pranverore. Menzia dalin ta rëmbullaksojnë. Ndima është shumë e vogël, edhe nga aspekti komunal, si ato lokal, por mos flasim nga i qendror, është pak jënë bërë investime. Për të dalë në ndim këtyre banorve, sepse ne jemi një pjesë e banorve që jetojmë në përmes tytave të gjendarmerisë sërbe nga vitit 2001 e deri ku sot ku për raportojnë 2012. Nuk mirë të askur me këtë problem, së qanë kokën me halës dhe brenga. Zotri Lenjani, jemi në fund të kësa interviste të shkurt, të kësaj turneje që i bëjmë në përfshatra, a keni një mesaj drejtuar teleshikuesve? Për gjithë teleshikuesit ato që ja dojnë të mirën, Republikës Kosovës shtetit, do të ndihmojmë, të punojmë, sikur që kemi punu në okupim, edhe tash i duhet ndihma Kosovës, edhe më tepër i duhet se sa kemi punuar. Kjo është esenca një mesaj, ju kësha lutë të gjithë ato që kanë vullnet edhe dëshirë të ndihmojmë Kosovën, të ndihmojmë shtetin tonë, sepse punojmë për vetë vetën tash, për shtetin tonë. Faleminderit për intervistë. Ju faleminderit edhe juve, të gjithë gazetarëve, mediumeve, 11.000 km, të gjitha mediumet vendore dhe ndërkombëtare, nga brezi kufitari i përshëndesim dhe i përzojmë për punën. Ta vazhdoni këtë ritëm edhe mos ndalet këtë trend. Ju faleminderit për mikpritjen. Shikues të nderuar, arritëm deri në fundin e këtij emisioni informativ për qytetarët e Kamenicës. Besojmë se keni mbetur të kënaqur me përmbajtjen e këtij emisioni. Do të ritakohemi sërish pas dy javë në të njëjtin kanal me tema të reja dhe më shumë risi. Deri atëherë, miru takofshim.